Çfarë mendon Karamuço? Çfarë mendon që po ndodh? Duke marrë parasysh çfarë përfaqëson grupi Wagner, çfarë përfaqëson Prigozhin, kreu i këtij grupi, edhe gjithë aktorët edhe faktorët e tjerë të politikës ruse me Putinin në krye. Do të thënë çfarë? Para sot është dita më e bukur për Ukrainë. Dhe për gjithë perëndimin që morën vesh se sa të brisht janë këta të ariut polar, profesuzit ariut polar të dikushëm që donin të na bindin me patjetër që ne do bëjmë një botë bipolare edhe ne do të marim gravitetin që na takon e filluar me ato eufemizmat e famshëm të carit. Megjithatë do të perifrazoj kryeministin e Shqipërisë i cili për një rast ka thënë koka të hëngshin. Është tamam rasti për ta thënë për rusët. Koka të hanë sepse në të drejtën ndërkombëtare ata tashmë janë kriminal lufte, jo vetëm Putini, po e Prigozhini, edhe Shojgu, të gjitha emrat që përmendi dhe eksperti i sigurisë. Shikoni, kjo është një luftë bandash, që nuk është luftë politike. Sistemi politik aty është një bandë kriminale e madhe. Mendoni një njeri që dikur ishte pjesë e bandave, e pastaj pjesë e shërbimeve sekrete. E pastaj ti e merr nga shërbimet sekrete, e i thua hajde mje pushim se ti ma e me cilësi dhe të kontroluar. E më pas i thua ndërto ti një qëndër të madhe të sulmeve kibernetike. E ky Prigozhini na ndërton. E na sulet Amerikës me sulme kibernetike, ma di Amerika ka bërë non grata, e ka nxjerrë non grata, thjesht për faktin e sulmeve 2016. E pastaj ky na niset në Afrikë, e na dëbon aty francezët, ata, se po bëjnë një retrospektiv të shkurtër, për të thënë që janë banditë. E kudo që kanë shkelur këta, edhe në Siri, edhe në Afrikë, kanë bërë krime lufte, masakra që janë të dokumentuara tashmë, kudo. Dhe këta vinë me këtë lavdinë e madhe të tyre masakrave si kriminal, vinë dhe përqendrohen edhe në luftën e Ukrainës, bëjnë masakra dhe aty, kanë përdhunime, kanë vrasje masive të civilit pafajshëm dhe gjithçka. Në një moment të caktuar fillon lufta brenda llojit. Dhe është një luftë për shkak se ushtria ruse nuk është ajo që duket. Ushtria ruse vuan nga korrupsioni, nga mungesa pajisjeve, armatimit, të logjistikës, të gjithçkaj. Dhe unë shikoja video, kam muaj që shikoj video pa fund të ushtarëve, që i nxjerrin në mënyrë sekrete që mos identifikohen, se si i lënë pa bukë, se si i lënë me konserva të skaduara dhe gjithçka. Dhe pastaj shikoja këta të Prigozhinit, një mal me kufoma të ushtarëve të tij dhe ky thoshte ku i kam arsenale, pse s'm keni furnizuar, pra ka kohë që majiset kjo si situatë. Derisa shpërtheu sot në këtë. Dhe më pas ky i sulet si i tërbuar Shojgunit. E më pas shikoj një video që u përkthye shumë një nga ana mediave perëndimore ku në një spital ku Putini vizitonte të plagosurit ushtar, vjen dhe Shojguni dhe ky menjëherë i kthen kurizin Putinit, pra kishte filluar përplasja, kishte filluar çarja e madhe dhe pritej vetëm një sebet për ta hequr. Dhe sebebi ishte ky marshim i madh i rebeluar i Wagnerit, i cili është në xhepin e Putinit, duhet të thënë. Por, Rusia ka marrë një goditje shumë të rëndë në aspektin ndërkombëtar, se ka shitur, e ka shitur me të madhe dhe nga pikpamja e mediatike, një forcë të çelikt, një bashkim. Dhe një unifikim. Po pra, është bashkimi i tyre. Unicitet. Ndërkohë që ky zotëri është përfaqësuesi, dëgjoni Jonida, ky zotëri që keni në ekran, është përfaqësuesi i bandave, i brateve, i vllazërive mafioze ruse, i gjithë të dënuarve që janë aty për krime ordinere nga më monstruozët, i ka marrë nga burgjet, i ka futur aty në për ato garnizonet e ti, dhe i ka bërë pjesë të grupit mercenarëve të grupit Wagner. Dhe mendoni kush ka ta ndizë Rusia, ky do ishte shpëtimtari Moskës. Okay.